kom në tablet mund ta shohim edhe në dalje. Po, ajo ku du të dal është që janë disa prej shifrave të cilat nuk e di nëse i kemi, por e di që në zgjedhjet e para, LDK-ja i ka pas për mbi 300.000 vota, kanë qenë 360.000 nëse zgaboj, por ajo në qka po insistoj është që listat nuk kanë qenë të hapura. Vazhdoj e po jenë për. Po, deklaratat e zyrtarve të LDK-s se largimi i Vjosa Osmanit nuk ja leshej, do më thonë e dëshmoj se i la një njëllë të madhe. Vjosa Osmani ka ma shumë vota se komplet grupi parlamentari Lidhjes Demokratike të Kosovës që kanë bashkëresht. Ma shumë se 15 deputet e LDK-s. Ajo ka arrit vetë vota me marë ma shumë se ata, ndërsa drejtusit e Lidhjes Demokratike të Kosovës e kanë qu partin drejt humnerës. Nga 359.851 vota që i ka pas partia në vitin 2001, Lidhja Demokratike e Kosovës ka ranë në 110.000 vota në vitin 2021. Dhe me thonë, më shumë se 300% ranje për gjatë dy dekadave të fundit dë votave në Lidhjen Demokratike. Vetëm nga zgjedhjet e fundit, LDK-ja nga partia dytë ka dalë partinë e tretë dhe është përgjysmuar në vota. Kjo është rezultat i ikjes figurave të rëndësishme nga partia, si që është rasti me Vjosa Osmanin, koalicionin me parti tjera dhe rëzimin e Albin Kurtit pas 50 ditëve prishjen e koalicionit me Albin Kurtin dhe keqmenaxhimi që ka ndodhur me parti dhe me institucionet qeveritare që kanë udhëhequr deri më tani Lidhja Demokratike e Kosovës. Kur e shaj kështu, do të Vjosa Osmani ka marrë vota më shumë se krejt liderët e partive tjera politike në... Jo, deshta me krasu me partin ku ka qenë, do më thonë, Vjosa ka më shumë vota se komplet grupi parlamentar i LDK-s. Nëse apo flasim për fuqin e Vjosa Osmanit edhe apo flasim për legitimitet të mjaftuashëm për të qenë presidente lirim, do dëshiroja të inkuadroja në këtë pjesë me që vetëvendosja e ka pas një narrativ gojja interesant për këto zgjedhje i quan të referendum dhe jo zgjedhje të zakonshme dhe jo zgjedhje normale, thoshte që gara është për vend të dytë, për hirtë të zvërtetës spoku të kjo pjesa...